Biznesi që ra sa fat shkurtën modelin B&B me zanafil nisje në qytetin e Sarandës këtu në Shqipëri, ka shënuar rritje të lartë edhe në kryeqytet. Po kush po jep me qira këto prona dhe si është kërkesa e qiras ditore? Për të folur edhe kësaj çështje sot në Monitor Briefing Site është i ftuar zoti Dritan Leka, drejtuesi një prej zyrave të Century 21 në Tiranë. Zoti Leka, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Shëndetit Dorina, faleminderit për shtesën. Si shfaqet e curia e aktivitetit të qiras ditore në modelin B&B dhe cilat janë arsyet të zgjerimit të këtij aktiviteti në Tiranë? Mendoj se arsyeja kryesore është kërkesa e lartë dhe çmimet e ulta. Ato që e bëjnë këtë aktivitet që tjetë në lulëzim dhe tjetë gjithmonë më shumë i kërkuar. Kur flas për kërkesë lartë, flas për numra në rritje gjatë gjithë kohës për individ që vinë në Tiranë, që ofshin ta shtetas tuaj apo individ që vinë nga rrethët, të cilët vinë në grupe ose të vetëm dhe preferojnë të kalojnë pjesën e tyre qëndrimit në Tiranë më mirë në një apartament, ku mund të akomodohen më shumë veta duke paguar çmimin e vetëm një dhome, apo preferojnë që të jenë në kushte privatësie duke qenë në komod të vetëm në një apartament që zgjedhin. Dhe sigurisht kushtet janë gjithmonë më të favorshme se hotelet, sepse ka përveç hapësirës, ka dhe facilitete, normalisht një apartament shumë më shumë se një dhomë hoteli. Dhe ajo që e bën dhe më interesante është çmimi, që siç thash në shumë raste është në çmimin e një dhomë hoteli, ndoshta edhe shumë herë më lirë, varësisht të zonës ku apartamentet janë. Ky biznes ka shtrirje edhe në për qytetet kryesore kontinentale, siç është Korça apo siç është edhe Shkodra, por e gjim prezente edhe në zona turistike, po themi në zonën e Dibrës, në zonën e Malësisë së Madhe të Shkodrës, në zonën e Valbonës, ka individ të cilët, po themi emigrantë shqiptar, kanë jetuar jashtë, kanë ardhur dhe kanë ndërtuar bujtina, këto bujtina i vendosin edhe në funksion të B&B-ve, duke përdorur po këto motor kërkimi, dhe sigurisht turistët që i frekuentojnë këto zonë zgjedhin që të shkojnë nëpër hotele apo të frekuentojnë këto lloj akomodimesh. Përveç kësaj, pjesa bregdetare, qytetet kryesore Durrësi, Vlora, Shëngjini dhe Saranda që ka qenë zanafilla gjithsa gjëra për Shqipërinë, janë në frekuentim shumë të lartë dhe duhet të thënë që ato periudhën 90 ditore që është pjesa qershor gusht janë edhe fully booked, pra janë tërësisht të zënë. Kush po i hap këto lloj biznese? Individ edhe apo ka dhe agjenci specifike? Ky lloj biznesi është duke u trajtuar në dy nivele. Një nivel janë agjencitë që merren apo kompanitë që merren me shërbimet e Airbnb apo B&B siç e thatë edhe ju, dhe pjesa tjetër janë individ të cilët e bëjnë këtë si punë të dytë, qofshin këta profesionistë të lirë apo njerëz të cilët kanë trashëguar një pasuri apo kanë blerë një pasuri për investim dhe kanë zgjedhur këtë formë për ta punuar pronën, duke qenë se nuk është se kërkon shumë angazhim. Pjesa më të madhe të punës e bëjnë kryesisht motorët e kërkimeve booking.com apo Airbnb vet programi, dhe individi që posedon pronën ka për të bërë vetëm pastrimin dhe dorëzimin e çelësave ditët kur merret apartamenti, kur bëhet check-in-i, pra dhe kur bëhet check-out-i. Për sa i përket kush po i përdor më shumë këto apartamente me qira ditore? Janë shtetas të huaj, turist apo edhe vendas? Sigurisht që numrin më të madh të frekuentimit të këtyre apartamenteve e zënë shtetasit të huaj. Nuk e përcaktojmë dot a janë turistë apo vinë me misione, në aspektin që vinë me misione pune në Shqipëri, por janë të ndryshëm, kryesisht janë studentë të huaj, të cilët përpara se të gjejnë akomodimin e tyre të përhershëm për të ndjekur universitetin, përdorin një nga këto apartamente përkohësisht. Janë individ të cilët vinë për të jetuar në Tiranë për një periudhë më të shkurtër se një vjeçare, qoftë pra një muaj, dy muaj, tre muaj, dhe sigurisht nuk i leverdisin të rinë për hotele, ndërkohë që duke përdorur një apartament të tillë ti mund të bësh edhe deal me hostin, i cili mund të, duke qenë afatgjatësia e qëndrimit e madhe, ai është i gatshëm të tulë dhe çmimin, ose siç e thash dhe çfarë, janë njerëz që udhëtojnë grupe dhe sigurisht ato apartamente kanë hapësira minimumi për 2 persona, maksimumi për 6-7 apo dhe më shumë persona. Ka patur një shtrëngim të lartë të çmimeve të apartamenteve pak ditë para mbajtjes së ndeshjes së finales së Ligës së Konferencës. Pse ka ndodhur kjo, zoti Leka? Ajo që realisht më ndodh është që motorët e kërkimit të këtyre apartamenteve, siç është Booking apo siç është Airbnb, funksionojnë me algoritmin në bazë kërkesës. Pra, ata në mënyrë automatike, duke pasur po themi 1000 shtretër në Tiranë dhe duke qenë se kërkesa është për 10000 shtretër në Tiranë, ata në mënyrë automatike rrisin çmimin e vet.
Dhe kjo nuk është se bëhet me dëshirë të hostit apo të pronarit pronës, kjo bëhet automatikisht nga sistemi. Sigurisht që këto fonde në fund ditës do t'i shkojnë hostit, pasi motorët e kërkimit mbajnë kryesisht si fi suksesi nga 12 deri në 15%. Gjithë pjesa tjetër i shkojnë pronarit pronës, por që kjo gjë nuk është se komandohet nga ai drejt për drejt. Pra, kjo gjë që po ndodh, mendoj unë në gjithë botën. Mund të marrim shembull Il Salone del Mobile, fiera e famshme e mobileve që bëhet në Milano në muajin qershor, është nga data 7 deri 11, mund të bën një kontroll në Booking apo në Airbnb për po themi për shtretër apo për akomodime në gjatë këtyre ditëve në Milano dhe do të shikoni që nga çmimet normale ka një rritje shumë të madhe. Zoti Lega, unë të falenderoj për intervistën. Faleminderit juve.